Malli stok për qindra fermierë të qarkut Shkodër vijon që të mbetet një problemi pa zgjidhur. Këtë shqetësim të fermierëve në qarkun e Shkodrës e pranon edhe specialisti i prodhimit bimor në drejtorinë rajonale të bujqësisë, Ylvi Shimaj. Për prodhimet ndryshme, malli stok është problem. Pikat e grumullimit, qoftë perimet që nuk e bajnë hiç atë punë që ai për i herë duhet hellë. Ka pas probleme me bimë medicinale, ka rënë çmimi vitin e kaluar kurse këtë vit me thatësirën që ishte ka ra prodhimi, por është rritur vlera asaj. Në një në ekonominë e tregut, dhe i fermieri dënë me shitë atë që me marrë të ardhunat, me marrë atë shpenzimet që ka bo dhe pasaj të marrin dhe fitimin nga kultivimi këtyre bimëve. Për fermierët e Shkodrës ka disa programe ku mund të aplikojnë për të përfituar financime, por një pengesë e madhe vijon të mbetet, mungesa certifikatës së pronësisë, për cilën po bëhen përpjekje për ta zgjidhur. Në fushën e bujqësisë operojnë disa projekte që mbështesin fermierët, qoftë projekti Saret që është në drejtorinë rajonale të bujqësisë së Shkodrës. Përveç këtyre, në fushën e bujqësisë janë edhe skemat kombëtare AZBR-ja, të cilat në janar hapen aplikimet përsëri, janë gjitha skemat që mbështesin sektorin bujqësor. Duhet të jenë të pajisur me dokumentat përkatëse të tokës. Përveç dokumentave të tokës, ata duhet të jetë me niptin. Është një problem shumë i shqetësues që kena ngrit disa herë edhe me pushtetin vendor, po negociohet edhe me ministrin dhe deri te kryeministria në mënyrë që ato fermat që nuk janë të pajisura me certifikatat e pronësisë të shpejtohet puna dhe të pajisen me certifikatat, me dokumentin bazë të pronësisë së tokës. Vazhdojnë çdo ditë regjistrimet, por ritmi është i ngadalshëm. Fermierët e qarkut Shkodër vijojnë që të kenë problematika të ndryshme, të cilat kërkojnë zgjidhje duke qenë se ndikojnë negativisht në veprimtarinë e tyre.